Duke nisur nga ky muaj, parkingu në qytetin e Tiranës do të paguhet me anë të SMS-s në numrin 50500 duke dërguar të dhënat e targës automjetit. Ky është projekt i ri i bashkisë që synon të shmangë abuzimet. Sipas kryebashkiakut Erion Veliaj, paratë siguruara nga parkingjet do të shkojnë për gjelbrimin e kryeqytetit. Dhe vetëm duke çuar numrin e targës tek 50500-a, do të kesh mundur të paguash parkingun për një orë. 10 minuta përpara se të të përfundojë koha e parkimit, do të të vijë një mesazh i cili do të thotë mund ta lëvizësh makinën sepse po të përfundon parkimi ose duhet të çosh një mesazh tjetër nëse do të paguash edhe për një orë tjetër. Të gjithë inspektorët do të pajisen gjithashtu me një aparatur, pra me një tablet, ku mjafton vetëm të fusin targën e makinës dhe do të arrijnë të kuptojnë nëse është paguar parkingu dhe sa minuta i kanë mbetur. Nëse parkingu është i paguar, do të lëvizi të kontrolloj një makinë tjetër. Nëse parkingu nuk është paguar, atëherë sigurisht do të aplikohet gjoba për kacë. Veliaj theksoi se në Tiranë ka marrë fund koha e të fortëve që zaptojnë parkingjet dhe u marrin para qytetarëve. Ose ku e vetmja kulturë e parkimit ishte ajo e zaptimit trotuarit me arka, ku secili nxirrte arkën e vet, gomat e vet, acopën e vet betonit, të kërcënonte që do të gërvishte makinën dhe ti gjithsesi i paguaj ato paratë e parkingut, po sigurisht shkonin në përxhepat privatve të paautorizuar dhe në pjesë më të madhe me sjellje vulgare. Edhe jon buxhetin e shtetit që pastaj përkthehet në investime. Gjatë inspektimit që bëri në parkingun 9 toksor në sheshin Skënderbej, kryetari i bashkisë deklaroi se do të hapen rreth 2000 vende të reja në Tiranë që do të ndikojnë ndjeshëm në uljen e trafikut.